Inspektorati Shtetëror Sanitar Shëndetësor e pranoi se spitali i syve Promedica ka punuar pa licencë. Kështu kanë reaguar sot nga VMRO DPMNE. Zëdhënësi Dim Qarësovski pyet nëse drejtoresha Buhova po e mbron spitalin, i cili ka kryer operacione pa licencat e nevojshme. Zamislete. Buhova dje me qëllim që të demantoj, në fakt e pranoj këtë rast dhe i pranoj paregullësit, duke menduar që ta mbyll temën në të mos las askush, nuk i tregoj publikisht licenca që thot si i ka spitali i syve. Para mendojeni, dikush duhet të besoj fjallës e inspektoratit dhe të Buhovës, por të gjithë janë të vetishëm, se nga seria skandaleve shohim sa ajo është truri i punës e paregullt në objektet shëndetësore. Arsovski kërkon që inspektorati të publikoj licenca që thot se spitali i posedon në mënyrë që qytetarët të binden se është ashtu. Inspektorati dhe Buhova me njëherë të publikojnë licenca që i posedon spitali i syve për kryerjen e operacioneve. Ajo spitali i syve në kuadrë të Poliklinikës Promedica, për të cilën kemi folur para dy dite se nuk ka licenca, që t'i bindin qytetarët se spitali që nga hapja deri më sot, vazhdimisht dhe pa ndërprer, ka poseduar licenca. VMRO DPMNE akuzoi se spitali i syve Promedica ka kryer operacione të syve pa licencat e nevojshme. Por nga inspektorati reaguan duke thënë se kjo nuk është e vërtet, pasi si pas tyre spitali në fjalë ka qenë një kohë pa licencë për çka dhe ka qenë i denuar, por aktualisht licencat i kanë rinovuar.